Përshëndetje të nderuar teleshikues, jemi përsëri së bashku në emisionin Përqasje në Adrianet. Sot do të trajtojmë një problematik nga më të rëndësishmet për mbar globin, do të trajtojmë terrorizmin, por sigurisht terrorizmi ka marrë edhe konotacion fetar në momente të caktuara duke u mbështetur në element të caktuar, sipas një interpretimi të caktuar, ai tashmë po merr jetë në emër të Zotit. Dhe kjo, sigurisht, pak të si pas meje titull personal, është mëkati më i madh. Në emër Zotit, marrësh jetën e cila, si që thotë dhe Kurani, kush ruan një jetë, ka ruajtur një univers. Kam kënaqësinë të bëjmë dije që në studio Zoti Kreshnik Osmani, Partia Shqiptare Adheu. Faleminderit Zoti Osmani që jeni në studio. Faleminderit. Në fakt, sot nuk do të flasim për politikën e that, për cilin ju sigurisht do ta kishit për zemër të flisit, se pak hapësira ju japin, jam i ndërgjeshëm, por do të flasim për këtë, për gjeopolitikën. Ne së bashku në një studio, në një ekran tjetër, kemi qenë ndër të parët që i kemi sjellë në vëmendje të politikë bërëse dhe shtetit nevojën për të qenë kujdesshëm kash i zhvillimeve të tilla. Jemi konsideruar apo jo është çështje e tyre, do ta bëjmë në mënyrën tonë të vazhdueshme apelin profesional dhe qytetar ndaj tyre. Ne sot gjithë shoqëria njerëzore po ballafaqohet jo vetëm thjesht me shtetin islamik apo ISIS që kemi trajtuar në studion tjetër, ku i bëmë edhe analizën historike, ku bëmë edhe thirrje për kujdesin, por tashmë shteti islamik po prezantohet në Europë, po prezantohet në kryeqytetet më të rëndësishme me simbolik politike dhe historike. Tashmë edhe Brukseli, kryeqyteti politik dhe administrativ i Europës, u godit nga akte terrorizmi me bazë me interpretim islami. Nuk e di cila është termi, cili është termi më i durë për mos me bër gabimin, po themi ideologjik, me bazë islame, është apo jo? Mund të interpretosh si dush, me fjallë, nuk ka baza islame, por është një islam i marë peng për të përdorë për qëllime terroriste. Pra, shumë për tyre referojnë syrës të caktuar, referojnë elementve të caktuar të Kuranit. Cila është diferenca? A mund të lexohet Kurani sigurisht e periudha e Muhametit sot në aktualitetin e ditës në një sistem, po themi, sekular të shtetit? Europa ka sistemin sekular. Artur, të përshëndes dhe të përgëzoj që vazhdimisht edhe ju keni qenë nga gazetarët që i kanë i trajtuar vazhdimisht dhe në mënyrë të pandërprerë qysh në fillim të herës, madje edhe përpara, shumë përpara se Europa të përballej me këto fenomene. Kemi qenë në studio të tjera, i kemi diskutuar bashkërisht gjitha këto fenomene. Fillimisht unë përfitoj nga rasti, nga hapësira televizive. Tu jemi në televizion e qytetit të ndë, për faktin që jam për herë të parë për flas nga qytetit im, se herë të tjera jam drejtuar qytetit nga kërë qytetit, gjej rastin të urojmë gjithë vlezër tanë, bashkëdhetarët tanë katolik, festën e Pashkëve. Po, jo gjive dhe Pashkëve. Bashkojnë në urinë. Shpresoj, uroj që këto ditë të shenjta, ditë Të paqes, shërben për më tepër solidaritet, shërben për të hedhur ato themelet e bashkëtesës dhe të harmonisë që ne e kemi patur historikisht, dhe shpresoj se kështu do të vazhdoj dhe në të ardhmen. Fillimisht, për të ndalur tek çështja, tek pyetja juaj, në fakt është një pyetje shumë e gjerë, e cila nuk mund të ketë një përgjigje të... Ideja është për që më konkret, qofse unë nuk i kam përgjigje dhe nuk jam dimensioni, besimtar praktikant, po ti referoj disa prej syre, kur thotë vrite mos besimtarin, vrite kundërshtarin tënd, si mund trajtohet sot ajo? Shiko, pikës pare, terrorizmi në asnjë mënyrë, në asnjë formë të vetën, nuk i ka arsyet, sepse ai e ka marë frymëzimin nga Kurani. Aty ka qarqet saktura, politike, të mirë filta, të cilat punojnë në prapasken, për të indoktrinuar individ me probleme mendore, me probleme të theksuara të kulturës, të arsimimit, me probleme të theksuara të gjendjes. Pa tjetër. Pra në qovë se bashkë komunikojmë edhe në rrjetet sociale, kam pas shkruajtur një qëndrim timin më jepni një fetar ignorant dhe të varfër, ju a kthej për 48 orë kamikaz dhe ju plasani ku doni vetë. Sakt, është më duket fabule gjetur kjo. Pra, nuk mund themi se ka frymëzim, ashtu si që dhe e diskutum dhe bashkë për parë se të hynim studio,
interpretimi i Kuranit bëhet nga njerëz apo i teksteve hynore, qofshin ato qoftë ky profetik, qoftë kuranor, bëhet nga dietarët, nga shkencëtarët, të cilët kanë kaluar jetën e tyre duke u njohur me filozofin fetare, me tekstin hynor, duhet të jesh ekspert i gjuhës në cilën është zbrit teksti hynor. Okay, sa variantet Kuranit, nuk ka se ku është përkthyer. Jo, është një variant i vetëm. Rasti i Libis ku jo, është vetë, ai është tjetër histori. Ai bëri Kuranin e gjelbër apo jo? Jo, ai bëri librin e gjelbër. Po, pra librin e gjelbër mbështetën mbi Kuranin sipas interesave. Interpretimet e sipas interesave politike. Sipas interesave. Problemi është që ka ndërhyr, ka 1400 vjet që në historinë islame ka ndërhyr politika tek interpretimi i tekstit hynor për të vënë në dispozicion. Historinë e, po themi që nga periudha e Krishtit e sot, për fat keq feja është përdorur politikisht, nuk mund të, do më thënë, zhvillimi i Europës ka tentuar, dhe përmërti edhe sot mund të gjesh me problematika në vetë vëndet e Europës. Po. Sepse sistemi sekular, ku shteti është ndarë nga feja, është sistemi të paktën për opinionin tim më i mirë. Kam pasur rastin të shofë edhe vëndë me praktikat të shteteve islamike, po, cilët mua personalim kanë kujtuar sistemin diktatorial, centralizimi i gjithçkaje. Kështu që si mund të ndahet për atë që na ndjek sot ideja, domethënë nuk duhet, nuk mund vritet në emër të Zotit, është mëkati më i madh. E ndan dhe ti këtë opinion? Padyshim nuk ka se si të jetë ndryshe. Ajo që unë dua të them është që problemi i terrorizmit sot nuk është çështje vetëm fetare. Nuk ka dyshim se ka baza ideologjike për ndërmarr aksione apo sulme terroriste apo kamikaze apo vetvrase. Këto janë tek librat tona. Këto janë, ekzistojnë tek librat caktuara, tek shkollat caktuara, tek frymet caktuara e interpretimit të tekstit hyjnor, bazë mbi të cilën ndërtohen mendësi fetare që vihen më pas në funksion të politikës me ose pa vedije për të shërbyer dhe për të çuar ujin në mullirin e X apo Y politike. Por që të themi ne që çështja e terrorizmit është çështje vetëm fetare, kjo është një ishte gabim. Jo, është gabim, është totalisht e papranueshme nga çdo lloj këndvështrimi. Këndvështrimi logjik i çështjes. Këtu kemi të bëjmë me sipërfaqe të mëdha të mërshme, kemi të bëjmë me njerëz të cilët kanë logjistik, kanë armatime, kanë para, kanë shtrirje, kanë terren, kanë komunikim me botën, kërcënojnë, godasin aty ku thonë, tërhiqen, luftojnë, kërcënojnë NATO-n, kërcënojnë sulmet, kërcënojnë Europën. Pra nuk kemi të bëjmë këtu me disa djelmosh me i fjalë që nuk i pëlqen kjo. Historia është strategji e mirëfillt dhe kjo nuk mund të goditen vendet dosido, goditen me studime të padyshim dhe kjo plani në Bruksel ishte të godite centrali bërthamor. Kështu që sigurisht nuk mund të themi pra që këtu kemi të bëjmë me disa njerëz të cilët kështu janë zgjuar një ditë pa qef apo janë zgjuar një ditë të mërzitur nga jeta dhe kanë vendosur të vdekin, të vdesin apo të japin fund jetës apo të marrin edhe me vete jetë të njerëzve të tjerë. Këtu kemi të bëjmë me një strategji shumë më të madhe se sa personat caktuar. Duke referuar strategjisë, strategjia, çfarë po ndodh në gjendjen globale, këto hajde le ti ndalim edhe ti rendisim një nga një. Ku është duke shkuar rajoni, çfarë po ndodh në lindjen e mesme, çfarë po ndodh në Turqi, raporti BE Turqi, raporti BE Shtetet e Bashkuara të Amerikës, çfarë po ndodh me Europën, çfarë po ndodh me Sirin, kur do të vi fundi, çfarë po ndodh me Rusin, çfarë interesa ka Rusia në lindjen e mesme, cilat janë raportet e Moskës me Brukselin zyrtar, me Merkelin, çfarë raporte kanë Shtetet e Bashkuara me Rusin, çfarë qëndrimi ka Izraeli, çfarë qëndrimi ka lindja e mesme, ku janë arabët nga Turqit, ku janë aleancat Iran, Moskë dhe të tjerë. Pra, është një lëmsh i madh faktorësh, të cilët po të bëhen bashkë, sigurisht nuk mjafton një emision si ky për ti cekur të gjithë arsyet, por janë të gjithë këto faktorë të cilët ndikojnë në mënyrë. Tjera mund t'i shkojmë më thellë. Ne po, ndalojmë tek dimensioni shqiptar. Do doja konsideratën tënde, perëndimi si pas teje, është duke e përballuar këtë situatë në mënyrën më racionalit mundshme, që do thotë, sigurisht kjo është një sfit për modelin e perëndimit,
i cili nuk është i papërgatitur, ka një traditë së drejtës së pakicave, ku mund t'i referohemi edhe pakicave fetare, për shumë rasti i fundit në Londër është domethënës, kur një qytetar i zakonshëm dalon një myslimane në mes të Londrës dhe e pyet atë i thotë, mund të më thuash çfarë keni ju që bëni këto gjëra mbi se? Po, dhe arrestohet. Edhe përgjigja e myslimanes ishte nuk kanë asnjë gjë me mua. Dhe personi u arrestu. Dhe personi i cili këtë fakt e publikoi në një nga rrjetet sociale, në profilin e tij dhe mori shërime pafund, u akuzua, u ndalua nga policia britanike si instigator, si nxitës i urrëties ndërfetare. Ndërfetare. Po, pra, Perëndimi e ka bazën për të amortizuar, po themi, përplasje të këtij lloji. Megjithatë, ju si e gjykoni rastin e Parisit, rastin e Brukselit? Dhe pse jo kemi edhe rastin e Turqisë, që është model tjetër politik, nuk është modeli as i Francës, as i Gjermanisë, as i Belgjikës. Duhet jemi të vetëdijshëm, Artur, më falë që drejtohem Confidence, jo, Artur, për më është kënaqësi, me gjithë po. Respektin për gjithë titujt e secilit. Jam i bindur se çështja e trajtimit çështjeve të regjimeve të shteteve, pra sistemi i mënyra të qeverisjes apo përgatitja prezenca, prania e terreneve historike, kulturore për të ndërtuar bazë shtete me baza të shëndosha, sigurisht kjo është e varur nga specifikat e secilës kulturë. Nuk mund të pretendojmë në asnjë mënyrë që shtete caktuara në Azi, në Lindjen e Mesme, në Europë, të kenë të njëjtat tabane kulturore apo ideologjike për mënyrën se si ata e konceptojnë ndërtimin e shtetit, sepse ata nuk kanë asë njëtën histori kulturore, asë njëtën histori politike, dhe janë bot të ndryshme, bot të cilat në mënyrë të padiskutueshme diktojnë edhe formën dhe kulturën e të qeverisurit. Pra, nëse do të ndalemi për t'i analizuar, kjo është çështje që ja vlen. Hajde t'i analizojmë se kush është më mirë, se si vlen më mirë. Sa i përket goditjes së Brukselit, goditjes Parisit, pra vemre, fillimisht është goditur zemra kulturore e Europës. Pra, u godit Parisi. Pavarësisht se kishim të bëjmë në rastin e parë me Charlie Hebdo, me provokacione tërsisht papranueshme. Personalisht nuk i ndaj, nuk e di ke qenë në debat, e kemi diskutuar dhe këtë çështje, po, mos ta ndalemi se ajo është çështje e zauruar, nuk dua të na marri kohë nga minuta tona të vëra çështja Hebdo. Sulmi ishte, fakt ishte goditja e simbolikës kulturore të Europës. Dhe më pas kemi të bëjmë me goditjen ndaj Brukselit. Dhe Brukseli është simbolika politike e bashkimit evropian. Simbolika politike do të thotë është goditur në zemrën e vetë vendimarrja dhe orientimi politik i Brukselit apo i bashkimit evropian. Dhe kjo është nuk goditje ekonomike, duhet të i referohen fakti që në rrugët e Belgjikës dhe të Brukselit ka trupa ushtarak, do të thotë që nuk do ketë turist. Unë sa herë kam qenë në Bruksel, çdo 3 minuta zbliste një avion. Që i do bëjt do 30 minuta tashmë një avion dhe është para, është ekonomi. Pa dyshim, terrori është para, terrori është politik, terrori është geopolitik, terrori është ekziston, është gjendur pikërisht për diktuar strategjit e mëdha të shteteve, për të orientuar, për të ndikuar në orientimet apo në përpilimin e strategjive afat mesme dhe afat gjata të shteteve. Në këtë rast kemi të bëjmë me bashkimin evropian. Në fakt, ajo që mu më habiti sot nga shfletimi dhe apo nga kërkimi që po ndihja në shtypin e huaj, dëgjova, lexova një deklarat interesante të sekretarës amerikane Clinton. Që thoshte? Që lexovan madje në një nga portalet shqiptare që thonë të Clintoni Europa të ndalet, ishte deklarat interesante, bankat europiane të ndalen së mbështetur i ISIS dhe të marrin të ngrenë avionët dhe të shkojnë të luftojnë kundër shtetit islam. Po, nuk mund të jenë kaq indiferent, nuk mund të jenë kaq indiferent, ngrini aeroplanët dhe nisuni për Siri. Dhe ndalojnë i banka, po, bilës, mund t'ju them, është ke syri piknet e kishe,
Dhe kishte edhe zakonisht të gjitha lajmet që marr nga portalet i verifikoj në burim. Nuk po që, nuk po i hyj kësaj. Pa paragjikuar skan. Pa paragjikuar skan me fjalë. Duhet të them që mënyra se si godet terrorizmi, mënyra se si i jep impuls, i krijon impulset e tij, tregon qartë se këtu të kemi të bëjmë me diçka më shumë se sa dy vlezër maroken apo libian të cilët kanë vendosur të marrin jetë njerëzish sepse nuk i pëlqejnë natyra europiane. Të planifikosh të godasësh qendralin bërthamor, nuk ka se sikur ta bëjnë dy veta, dy vlezër të themi të çmendur në thonjse. Sigurisht ka një organizim të mirë menduar dhe ka shumë para pas. Se pa para asgjë nuk bëhet. Ka para, ka logjistikë. Po ka dhe një lajm tjetër që unë personalisht kur e publikova në portalin tim përqasje.com, sigurisht verifikova burimin. Ishte një blog në gjuhën angleze, po i lindjes së mesme, i cili thoshte që mbreti i Jordanis, Abdullah në Mosgaboj, i ka thënë senatorëve amerikanë që Erdogan po transferon terrorizmin në Europë. Dhe përveç të tjerash, ka dhe një deklarat si pas sajti të cili është emetuar edhe nga agjensit e tjera në gjuhën angleze, verifikova personalisht, mund të pyesni presidentin e Kosovës, zotën Atifete Jajaka, për dhe zotën Nishani. Dhe presidentin e Shqipërisë, zotën Nishani. Si do ta analizoni ju një deklarat të tjilë? Faktë, unë ashtu si që ju thash, unë kërkova sot dhe edhe unë e gjeta këto rezultatet që ju keni gjetë, ishte The Guardian, Britanike The Guardian, ishin disa prestigjoze amerikane, ishin prestigjoze të lindjes mesme, prestigjoze të shumë vëndeve të botës. Nuk ishte thashë të them. Jo, kemi të bëjmë, vërtet, kemi të bëjmë një deklaratë mbretit të Abdullah të Jordanis, i cili par pako është ka vizit. I ka marrë dhe aksione konkrete kundër shtetit islamikë, apo jo? Jo, të regoj. Para pak kohëve, mbreti i Jordanisë ka qenë në vizitë në Ballkan, madje ka qenë edhe në Shqipëri, ka qenë edhe në Kosovë, ku është takuar me krerët e shteteve respektive, përkatësisht me zonjën Jahjaga dhe zotin Bujar Nishani. Dhe sot kuptojmë që në bisedime që mbreti Abdullah i Jordanisë ka patur me senator, me kongresmen amerikan, ka paraqitur këtë lloj shqetësimi duke ju referuar dhe shqetësimeve të caktuar që mund t'i ketë paraqitur presidenti Jahjaga. I është referuar apo termit lufta e tretë botërore mbreti i Jordanisë në këto vizite. Tani, në Mosgaboj në deklaratën që ka bërë Prishtinë me presidentin Jahjaga. Mbreti i Jordanisë është i vendos deklaratat, i lëshon deklaratat e tij në funksion të politikave të sigurisë kombëtare të shtetit vet. Padyshim. Ai ndodhet në një pozicion strategjik dhe shumë delikat ku rrethohet nga Siria, është në kufi me Izraelin, është kufi me Arabinë Saudite, me ISIS-in, me gjithë dynjan. Dhe ai po përpiqet të bëj ping-pong në mënyrë që të sjellë të siguroj interesat e vendit vet. Po, dhe të ketë aleancat e duhura. Dhe të ketë aleancat e duhura, fillimisht të ma dje sot po flasin që ai mbreti i Jordanisë ka patur edhe takime të ngushta, sot thonin gazetat izraelite, Haaretz dhe Maariv, flisin për takime të mbretit Abdullah me kreun e Mosadit izraelit, ku janë koordinuar në mënyrë të imtësishme të gjitha operacionet ruse në Siri. Dhe mënyra se si ato i janë analizuar, dhe i kanë diskutuar bashkë dhe kanë diskutuar mënyrat e bashkëpunimit për të ndjekur mënyrën e funksionimit të bombardimeve ruse në Siri, e cili Rusia e cila para 10 ditëve është tërhequr. Dhe çfarë ndodh? Interpretimet e këtyre deklaratave janë nga më të ndryshmet. Një fjalë, Ankaraja zyrtare nuk ka pranuar të komentojë deklaratat të tilla, por vetëse disa zyrtarë të lartë të Turqisë kanë interpretuar deklaratat e mbretit Abdullah si përpjekje të mbretit për të bërë zëdhënçin e Bashar Asadit, i cili është sot dhe armiku më i madh i Erdoganit. Pra ka një armiqësi
për te shtetërore edhe personale ndërmjet. Në fakt, duhet konkretisht për ata që na ndjekin dhe nuk janë lexuar gjeopolitikës. Përkatësia e tij fetare është përkon me një pakicë fetare në Turqi. Alevitët, të cilët Erdoğan i ka pasur gjithmonë merak apo jo, mos gaboj. Kështu që armiqësia është edhe fetare në rastin konkret. Jo, ndërmjet të dy personaliteteve. Jo. Këto janë faktorë që ndikojnë, nuk ka dyshim, por sigurisht ata janë prishur më vonë. Pra në fillim të marrëdhënieve, në fillim të ardhjes në pushtet të presidentit Erdoğan, atëherë në atë kohë kryeministri i Turqisë, ka patur marrëdhënie të shkëlqyeshme. Pra kanë patur pothuajse edhe vizita, kanë shkëbyer vizita familjare. Pra me bashkëshortët dhe fëmijët dhe më vonë, pastaj është për arsye politike dhe për arsye madhore, sigurisht marrëdhëniet kanë kaluar në konflikt. Ajo që duhet të them është që ne shqiptarët, pavarësisht se duhet jemi ndjekës të mirë dhe të vëmendshëm të gjeopolitikës ndërkombëtare, sepse jemi shtet i vogël dhe gabimet të vogla neve mund na kushtojnë shumë, është mirë që ne të mos hymë, mos i fusim hundët tona tek probleme që janë shumë herë më të mëdha se ne. Të ruajmë orientimin ton euroatlantik. Shteti shqiptar ka ditur mirë ta bëj këtë, por ne nuk jemi në rastin konkret autoritete zyrtare të shtetit, por jemi duke bërë analizën gjeopolitike të gjithë. Sigurisht, mund ta tekalojmë qeverinë në pozicionet e saj. Në këto pozita një element që do doja unë ta bëni me dije për teleshikusin është strategjia e Erdoğanit, inteligjente për interesat e tij politike, por që sigurisht sjell shqetësim për jashtë territorit të Turqisë, është që ka dashur të barazoj dhe me të drejtë në momente të caktuara kauzën e Kurdistanit me terrorizmin. Dhe tashmë politika zyrtare e Ankaras po thotë që janë terrorist. Si janë të ngjashëm me ata të Belgjikës, janë të ngjashëm me ata të Parisit. Dhe në fakt rastet e atentateve terroriste në Turqi nuk i investigojnë përveç se autoritetet turke. Po. Nuk kanë mundësi autoritete jo turke, pra të paanshme, po, si të investigojnë. Si në çdo shtet që ka respekt për pavarësinë e vet. Në fjalas, në Shtetet Bashkuara nuk lënë njerëj. Po, shtetet nuk harron asnjëherë të japi mend për çfarë ndodh në Europë. Dakor. Bile ka raste kur jep mend çfarë ndodh në SBA. Tani problemi është që shtetet mëdha si Turqia, pa dyshim që kanë edhe ato politikat e jashme. Në segmentet caktuara të cilave sigurisht janë të suksesshëm, por në segmentet të tjera ka dhe çalojnë. Natyrshëm, si çdo vend, dhe pjesë e këtyre, nëse do t'i trajtonim si kritika edhe të vetë dashamirësve të tij, kanë qenë të Erdoganit, apo të regjimit aktual në Turqi, kanë qenë përpjekja e tyre për të zgjeruar, për të kthyer tek ëndrat e vjetra dhe për të shtrirë ëndrat e tyre perandorake për më te, për te, për te, po, libri i famshëm i Davutoglu, kur ai referoi perandorisë otomane në dimensione moderne, qëllimi e gjeopolitikës Ankaras. Qartë. Nisur nga kjo, problemi kurd, problemi i Sirisë, problemi aktual me ISIS-in, marrëdhëniet e Turqisë me Bashkimin Evropian që kanë qenë vazhdimisht kanë marrë koncepcione të rëndësishme këtë drejtim tani kanë për shkak të krizës refugjatëve. Po patjetër, kjo është detyra e politikës. Detyra e politikës është të vendos krizat në tavolinë, të filloj të bëj atyre autonominë përkatës, atë studimin përkatës dhe të vendosë sigurisht në funksion të interesave geopolitike të secilit shtet. Çështja kurde është çështje më e madhe se sa janë më eficientët kundër Shtetit Islamik apo jo? Si organizime ushtarake, si organizime me thirrje të brendshme, është rasti i zonjave Kurdistanit që janë mjaft aktive në luftën kundër Shtetit Islamik. Po sigurisht, po aleancën me Amerikën. Ashtu siç kanë aleancën luftën kundër Shtetit Islamik, të njëjtën luftë bën dhe kundër Turqisë. Problemi kurd është një problem shumë kompleks, i cili nuk lidhet vetëm me qëndrimin e Ankaras zyrtare.
është i lidhur edhe me qëndrimin e Sirisë, është i lidhur me qëndrimin e Iranit, sepse Kurdistan do të thotë marrësh nga gjithë këto shtete copa dhe lokma të mëdha, gjë që nuk mund të realizohet përveç se një vit që mua më duke në kuadër të një marrëveshje shumë të madhe ndërkohë. Që e shpërndar tashmë magjia e lirisë nëpërmjet rrjeteve sociale një grup studentësh kurd në universitetin e tyre po kërcenin për respekt të kulturës dhe traditës së tyre. Dhe i del drejtori i shkollës dhe i thotë ju nuk mund të kërceni valle kurde këtu, janë valle terroriste. Edhe i përzejnë me ushtri. Në të janë gjëra që patur në Europë nuk ndodhin. Ne i pamë edhe rastet e terrorizve në Belgjikë, në Bruxelles. Po. E pe me sa u arestua ai që kishte shtrënditur gjithë Europën në mënyrë duke respektuar standardet drejtave të njeriut, nuk u gjujt shtëpia me antitank. Tani këtu ka edhe një problem tjetër turi. Po ti kthehemi këtij liberalizmi apo kjo lloj mënyre trajtuarit të Europës, a ka gjagjës brënda, ka të pa njohura brënda, apo thjesht një qas, është një qasje kulturore që ka ta banë. Letë këthejmi të kë... Kemi rastin që përmëndëm të Britanisë. Nuk u persekutua zonja, u respektua zonja, pa mërëthi se nuk dhjetë kush është, po ama personi është në procedurë ligjore dhe janë të pak të rastet e procedurëve ligjore dhe penaliteteve që marrin qytetarët përëndimor. Qartë. Për të shkuar për të rastit Londrës, shkojmë në zemër të ngjarjes, tek akti terrorist që ndodhi në Bruxelles. Po. Dy vëllezërit, presidenti Erdogan tha, i kam njoftuar europianët kur është deportuar, i kam thënë që filani dhe filani presin përgjigjen në Europës. Janë të rrezikshëm. Nuk ka një qëndrim zyrtar. Ka një qëndrim zyrtar, sot ka patur Parlamenti Europian ka marrë në pyetje ministrin e jashtëm, ministrin e brendshëm Belg. Dhe i kanë thënë që janë këto deklarata dhe çfarë ka ndodhur, dhe ata kanë paraqitur dorëheqjen. Dhe kanë thënë kemi pa kujdesi të zyrtarëve tonë në ambasadën e Belgjikës në Ankara. Kemi pa kujdesi në vlerësimin e situatës. Që do të thotë që pjesa e standardeve, pra belgët thanë që neve nuk e pam rrezikun e paraqitur nga pala turke si të argumentuar mirë. Mos e kanë paraqitur, është krejt normale. Pra, dhe duke thënë se ne nuk e vlerësuam si të gjykuar dhe të argumentuar qartë vendimin e palës turke, ne i kemi lënë këta, si më thonë, ta themi në gjuhën tonë popullore, të shinë lëm dhe të mbri situata deri në momentin kur këta kryjnë një sulm terrorist dhe shkojnë në mes të aeroportit dhe deri aty këta i kanë shpëtuar një zinxhir aq të madh hallkash, siç janë shërbimet sekrete, janë tregoj dobësinë. Pra është një dështim i nivelit të sigurisë, është një dështim i kryeqytetit politik të Europës, që sigurisht jam plotësisht i bindur se Europa i ka kapacitetet për të parë se ku çalon, ku i ka problemet dhe ku ka dështuar dhe se çfarë duhet të ndryshojë. Sipas jush, Erdogani përcjell stabilitet apo dhe destabilitet siç janë deklaratat e mbretit Abdullah? Lidhur me? Me zhvillimet në Europë, me zhvillimet në rajon, me rastin e Sirisë. Sigurisht unë nuk ka pasur lajme të që janë bler prodhimet të Shtetit Islamik, si nafta. Ka pasur denoncime të medias lirë për kolonat e, do më thënë, nga pikpame financiare të jashtëzakonshme. Kështu që sigurisht roli i Turqisë është do më thënës në atë zonë. Roli i Turqisë është do më thënës, është i pazëvendësueshëm dhe është i roli kryesor i cili duhet të marrë në analizë. Por që personazhe të nivelit tim të marrin përsipër se në këtë zalamahi të madhe ngjarjes dhe një situatë kaq të ndërlikuar të marrin përsipër të themi që kaq ftoht që ky person apo ky shtet ka rol destabilizues apo jo, kjo është shumë e vështirë dhe është dalësh, jo është të dalësh për te çdo lloj logjike normale, është një lloj të marrësh një
pozicion megalomanie i cili të bën më shumë se sa analist të bën qesharak. Drejt. Dakor, të rriqem dhe sigurisht i referohemi aktualitetit, të rastit të shqiptar. Rasti shqiptar po vlen për të analizuar. Shoqëria shqiptare është një nga shoqëritë për të marrë shembull në raport me tolerancën, shumë e përkthejnë si harmoni. Fakt, përsa unë ju vetë e thadhe në këtë emision, jam ndër të paktët gazetarë që i kam trajtuar fen në gjitha dimensionet e se, do të përkufizoja tolerancën fetare. Harmonia është një dimension mjaft ideal për ta marrë dhe në rastin e Shqipërisë. Po kemi komunitete ndryshme fetare që respektojnë qëndrimet e ndryshmet njëri tjetrit dhe krijojnë në emër të një të mirët përbashkët, krijojnë një dialog nevojshëm. Kryeministri pas Charlie Hebdo-s premtoi dialog institucional, nuk e ka bërë. Vazhdon të ketë sot e kësa dite komitetin e kulteve pa kryetar, pas i shkarkoj me të drejt apo pa drejt dikë, nuk e mërë një tjetër, në një qast, në një shekull, ku në gjithë analizat geopolitike, po thuhet që feja do tjetë krye fjalë e zhvillimeve të rëndësishme botërore. Ne akoma nuk kemi kryetarin e komitetit kulteve. Por duke referuar konkretisht rastit shqiptar, tolerancës fetare, ndërkohë që pavarësisht se kemi tolerancë fetare, kemi individ caktuar të cilët nuk jetojnë më, sepse kanë marrë kauzën e terrorit. Kanë shkuar dikush për i bindur, se ka shkuar për të mbrojtur muslimanët në Siri, dikush tjetër për nevoja financiare, për shkak të varfërisë këtu, dhe kemi 5 apo 6 persona të cilët janë në një proces laik gjyqësor, që në momentet e caktuara nuk e njohin atë, dhe i referohen shariatit. Ne kemi pas në studi, nuk e di keni qenë ju apo jo, pa avokatin, e këtyre personave, po bashkë kemi qenë studi. Po, i cili nuk i referoi kushtetutës, avokati është instrument laik i shtetit shqiptar, po i referoi Kuranit e pasere. Ju si e gjykoni rasti shqiptar? Rrezikojmë ne ta trondisim këtë tolerancën fetare historike që kemi. Ne jemi praktika e parë pas rënies së perandorisë së shtetit laik. Pavarësisht se kjo çështje meriton emision vete, unë i mbetem harmonisë më shumë se sa toleranca. Mm-hmm. Për arsyeën shumë thjesht, sepse kur kemi të bëjmë me harmoni, kemi të bëjmë me një harmoni të mirë vendosur në një dakordësi të heshtur për gjithë antarëve në funksion të një të mirët përbashkët që është qetësia, lumturia dhe stabiliteti i antarësisë kombit brenda filozofisë fetare. Atdheu kombi si vend banim final i gjithë antarësisë kombit. Dhe fet janë lule në kopshtin atdheut që gjenerojnë atë multikulturalizmin apo multifetarizmin e një atdheu apo të një kombi. Nisur nga kjo, kur themi pastaj kemi të bëjmë me tolerancë ndërfetare, do të thotë që një palë më e fort po toleron një palë më të dobët. Jo, kemi filozofira të ndryshme, zoti Osmani, nuk mund të, për gjithë ata që nuk e kanë, nuk është se e kanë lexuar njerëzit Kuranin apo Biblën, mm-hmm. Po sigurisht kulturë të përgjithshme kanë, bëhet fjalë për interpretim të ndryshëm të filozofisë dhe jetës njerëzore, nga pozicionet e tyre, pavarësisht se janë monoteistë, që do të thotë besojnë në një zot dhe jo në shumë zota. Po, diferencat janë edhe nuk janë të vogla. Megjithatë, përveç kësaj, kur në vende si Siria, kur në vënde si Iraku, kur në vënde Libani ndoshta, që ju e njini më mirë se gjithdo shqiptar tjetër, besoj përshkaqje kretë objektive, ne nuk kemi luftë mirë i tjetërin, por kemi komunikim kretë njërzorë. Po, që... pikrish, pra, unë them, jam i mendimit që kjo është rezultat i harmonisë dhe jo se dikush ka toleruar dikë. Që unë të toleroj ty, do të thotë që ti je i prapë dhe unë të kam toleruar ty prapsin të ndë. Tolerancë është institucion mjaft i gjerë, dhe toleroj interpretimin tënë. Toleroj interpretimin tënë? Ta besoj me gjithë atë, japë edhe unë mendimin ndryshe. Pavarësisht, unë besoj që kjo me gjithë nuk ka rëndësi. Kjo është harmoni e notave. Harmoni, dakord, nuk më thuaj, rrezikojmë ne si pas jush ta godasim këtë, atë që ju e quani harmoni dhe unë e quaj tolerancë? Po pa tjetër që rrezikohemi në rast se nuk do të ndërmeren hapat, nuk do të ndërmeren masat, për të parë, për të studiuar nga afër të gjitha hallkat se si funksionon sistemi fe në Shqipëri, ku përgatiten njerëzit, ku studiojnë, nga vinë, cilat janë bazat ideologjike nga vendet nga ku vinë, ku studiojnë sot, ku punojnë, kush i administron,
në cilat lokalitete veprojnë, çfarë raporte kanë me masat e ndryshme të popullsisë, me masat, me shtresat e varfra të popullsisë, a ka elemente me prirje radikale apo nuk ka, ku Djet, janë këta? Publikisht tashmë që janë. Po. Atëherë, në mungesë një analize thelbësore, rrënjësore të lidhur me këtë, është e pamundur që të dalësh me një paketë masash e cila ka për qëllim të minimizoj apo të eliminoj tërësisht rrezikun e ekstremizmit. Unë mendoj se Shqipëria apo komuniteti musliman shqiptar e ka bazën e vet, e ka fundamentin e vet ideologjik të klerikëve shqiptar të shekullit të kaluar, ka një fundament teologjik të shëndosh mbi të cilin mund të ndërtoj platforma të mbrojtjes së harmonisë dhe tolerancës ndërfetare për shqiptarët. Jam i mendimit se zhvillimet gjeopolitike dhe interferencat e shkollave të ndryshme fetare për llogari të politikave të caktuara të vendeve tuaja sigurisht do ta ndryshonte, do të diktonte në mënyrë të drejtë për drejtë ndryshimin e diskursit, ndryshimin e orientimit të këtij fundamenti të tolerancës dhe të harmonisë fetare që ne e kemi të trashëguar nga hoxhallarët, nga klerikët tanë shqiptar. Lëvizja këto zhvillimet e shpejta gjeopolitike, cilat janë një amalgam, janë një mpleksje e mistershme, herë e dukshme dhe herë e padukshme, ndërmjet fesë dhe politikës, ndërmjet asaj që është religjioze dhe ndërmjet asaj që është politike, sigurisht mund të diktojnë në periudhat caktuara të kohës, edhe në mungesë të vëmendjes së shtetit, duke mos i dhënë rëndësinë e duhur ashtu siç dhe ju e cituat më parë, këtij segmenti që është shumë i rëndësishëm në të ardhmen në një vendi, sigurisht mund të përballemi me situata të cilat nuk janë as në të mirën e vendit, as në të mirën e orientimit, as në të mirë të planeve dhe të ëndrave që kanë shqiptarët për të ardhmen e tyre në Ballkan apo në rajon. Të gjithë kjo infrastrukturë duhet një kujdes i mirë organizuar i shtetit. Duhet kujdesi numër 1 sepse ndikon në mënyrë të drejtë për drejtë në atë që quhet tabani apo fundamenti kulturor i diktuar nga religjoni. Religjoni ka fuqi të jashtëzakonshme për diktuar bazat kulturore të mendimit tek një shoqëri. Dhe si i tillë, duke qenë kaq ndikues tek tërësia e proceseve të menduarit, tek tërësia e proceseve kulturore, filozofike, apo të këndvështrimeve që njeriu ka për jetën, si ndikues kaq i madh, religjoni sigurisht duhet të marrë rëndësinë e vetë, të analizohet, të krijohen mundësit, hapësirat, dhe të kontrollohet. Jo, nuk thash të kontrollohet. Financimin e shumë komunitetet? Nuk zgjidhet me kontroll në kuptimin e rojes apo të policit. Shteti nuk është policë. Shteti është instrument regulator. Indiferencave midis grupeve të ndryshme të interesit. Sigurisht. Edhe në këtë rast duhet tjetë regulator. Sigurisht. Kur tjetë të kalon ligjen, duhet të tregoj pragun. Pa tjetër. Këtu mbaron pragu. Pa tjetër. Dhe qoftë tjetë të kalon prap të qëj pasekurat. Çështja e religjonit, kjo çështje që ne po diskutojmë, çështjet e lidhura me platformat kulturore dhe ideologjike, nuk zgjidhen me policë. Kjo është një anë, kjo është njëra anë që është lidhur me aspektin e sigurisë. Kjo është çështje e pa diskutueshme dhe e pa evitueshme, se i cili prej organeve duhet të jetë vigjilent, duhet të bëjë detyrën e tij në mënyrë, un po flas sa i përket çështjes trajtimit kulturor dhe ideologjik. Pra, ka nevojë për platforma të qarta, ka nevojë që religjioni trajtohet me kujdes dhe me delikatesë dhe të mos shndërrohet siç ndodh her pas herë fatkeqësisht në çështje qokash politike. Desin politikanët bëjnë qokat religjioze, edhe me folë për politikën, me marca vota më shumë. Po pa tjetër, sepse e konsiderojnë vetëm si një depo
votash, por harrojnë që ajo mund të jetë depoja e cila mund të shkatërrojë të ardhmen e vendit. Dhe duke fol, ju përmendët më parë dhe mua nuk më shpëtoi nga vëmendja, komunitetin musliman shqiptar dhe ju referua traditës të mirë qënë, të moderuar të këti komunitet. Në fakt, edhe unë personalisht kam bërë një shkrim, po ka dhe shkrimet të tjera, për rreziqet të caktuara të cilat i vijnë këtij komuniteti, i vijnë organizimit të tij në raport me komunitete të tjera, siç janë edhe këta interpretime radikale, organizime radikale, disa xhami të cilat nuk janë në ombrellën apo pjesë e ombrellës së komunitetit musliman. Ne tashmë i referuam Turqisë si një element i rëndësishëm gjeopolitik global, në fakt është mjaft më i rëndësishëm edhe gjeopolitik rajonal në Ballkan. Po patjetër. Kujtoj për gjithë ata që na ndjekin që presidenti, ish kryeministri në vizitën zyrtare i bëri thirrje qeverisë shqiptare të mbyllte një rjet të caktuar shkollës që janë të financuara nga kundërshtari i tij politik. Po. Dhe premtoi që po të mbyllen ato do t'i sjellin paratë dhe njerëzit t'i bëj. Në një farë mënyrë ndërhyri në punë të brendshme të një shteti dhe i dha mend shtetit të pavarur shqiptar. Ndërkohë ka shkrime që vërtet ky rjet ekziston, ka një lloj independence caktuar, por në vëmendje të shtetit është paktën unë përgëzoj qendrimi zyrtar të qeverisë Rama në raport me një çështje kaq delikate që bëri asnjësin dhe tha që ne nuk mund të lejojmë të transferohen konfliktet politike të një vendi fqinje dhe mik në territorin ton. Edhe nuk ndërhyri. Jo, gjykoni që shteti duhet ta ketë në kujdes edhe këtë konflikt politik, nuk është fetar, pavarësisht se bazat i kanë fetare të dy grupimet, edhe Gyleni, edhe rjeti i tij, edhe Erdoani, edhe shteti i tij. Po. Tani unë për këtë çështje kam shkruar, në fakt dhe madje dikush më ketë thënë edhe që Kreshniku është asnjanës, duke u përpjekur të më cilësojnë apo her pas herë edhe si Erdoganist, gjë që nuk ekziston sepse unë në rastet caktuar kam qenë edhe kritik edhe karshi vet politikave të presidentit Erdogan këtu në Shqipëri apo dhe në rajon. Pra, kam qenë i lirë dhe shumë i shlirët në çdo lloj gjykimi dhe për të qenë transparent dhe për t'i bërë me dije të gjithë njerëzve, Komuniteti Musliman Shqiptar është institucioni më i rëndësishëm fetar në vend, pra për edhe për arsye të dimensioneve që ka, dhe sigurisht unë kam qenë vazhdimisht i mendimit se Shqipëria ka patur vazhdimisht një infrastrukturë teologjike të mjaftueshme apo të aftë për të ndërtuar mbi të një platformë ideologjike e muslimanëve shqiptarë. Dhe shqiptarët nuk kanë nevojë as për interferencën e qoftë kjo të Erdoganit apo të Gülenit apo të kujto qoftë tjetër. Është e papranueshme që ne fatkeqësisht për çoka politike, siç ju shpreh edhe më sipër, kemi toleruar që segmentet caktuara, qofshin Güleniste apo Erdoganiste, të marrin kontrollin mbi segmentet caktuara të ushtrimit të fesë në vendin tonë. Këtë e ka bërë politika jonë, këtë e ka bërë shteti jonë. Shteti jonë që ka lejuar të mbri situata deri këtu, nuk mund dalë duar pa lartë, është të thotë që ne nuk lejojmë që të sillen konfliktet, po ti pse ke sjell konfliktin këtu? Si e ke sjell, në çfarë e ke sjell duke toleruar që gjendja fetare në Shqipëri kanalizohet dhe komuniteti musliman shqiptar të lihet në dorë të një fraksioni që është pastërtisht po, i orientuar. Jo, nuk bëhen në njëherë zgjedhje aty. Në komunitet musliman po bëhen kështu zgjedhjet. Po bëhen kështu zgjedhje kështu formale në për vende çuditshme. Unë vi nga aty, unë i njoh gjithë, i kam gjithë miq. Jo, keni kandiduar, mos gaboj. Jo, nuk kam kandiduar kur, unë kam punuar aty, kam qenë drejtus i lartë, kam qenë antar i kryesisë së komunitetit në vitin 2001, pra 15 vite më parë, dhe e njoh mirë atë institucion. Mënyra se si është trajtuar ka patur defekte dhe ne defekte duhet i themi në mënyrë që të shëndoshim
dhe jo në mënyrë që do dobësojmë institucionin tonë. Pra ti po thua që në komunitetin musliman ka një frym, jo ka frym, po ka tërësisht një linjë gyleniste e cila drejton. Nuk ka linjë shqiptariste e cila drejtohet në komunitetin musliman? Tani, komuniteti musliman mund të flasim natë ditën për shqiptarinë. Ne kemi një komunitet musliman, zyrtarisht drejtohet nga orientimi gylen. Nësë mund të vërtetojmë ne këtë që të e vërtetojmë në mënyrat nga më të ndryshme. Më të thjeshta. Më të thjeshta. Një, të gjithë studentët, të gjithë pjesa më e madhe e punëtorëve që vinë aty, që punojnë aty, kanë marruar nga shkollat e zotërisë që vinë nga Turqia, nga Shambull. Ka shkollat të tjera ka që... shkollat të tjera, kjo ka patur sistem konviktesh, sistem në cilën imbante këto studentët në përshtëpia, imbante me ushqim, imbante me bursa, dhe këta sot janë njerëzit cilët i shërben kauzës për të quar atë më tepë. Unë nuk kam asnjë lloj problemi, njeriu mund tjetë gylenist, mund tjetë hindu, mund tjetë hebre, mund tjetë... ateist, mund tjetë i krishter, ortodoks, katolik, kjo nuk është problemi. Brënda vetë shkollave islame ka interpretime, ka shkolla juridikcioni, cilat kanë interpretimet, nuk përbën për mua asnjë lloj problemi fakti që dikush ka pëlqim për Gylenin, edhe mua më pëlqen qëndrimet caktuara të Gylenit, por jo të gjitha, por ajo që kemi thënë është që nuk mundet dhe nuk duhet që komuniteti fetar më i madh në vend t'i dorëzohet an blok një fryme, një linje, sepse ky komunitet është pasuri kombëtare e shqiptarëve. Historike kombëtare. E shqiptarëve. Dhe orientimi i këtij institucioni duhet të bëhet nga shqiptar, bazuar mbi traditën shqiptare dhe mbi trashëgimin ton fetare të ardhur nga hoxhallarët tanë të shekullit të kaluar. Po investimet turke, dhe, se duhet keni informacion, në rastin e Shqipërisë, ku përqendrohe në përmjet tikas apo instrumentave të tjerë, në cilat fusha, dhe bëhet fjalë për një buxhet të madh, mos gaboj, jo? Po, sigurisht. Ajo, pra, për të mbyllur këtë argumentin që tjetë, timi qartë për teleshikuesit. Nuk ka asnjë lloj problemi. Ne kemi detyrimin, po edhe t'ia bëjmë dije teleshikuesve që kur fliten për një problem duhet dëgjuar edhe palën tjetër. Jo, jo, sigurisht ja premtoj. Edhe palën tjetër, sepse në mënyrë një anshme askush nuk pretendoj që ka kriterin e vërtetë. Jo, jo, kemi të vërteta relative. E vetmja e vërtetë absolute është vdekja. Fiksfar. Te ti dëgjojmë ti bashkë. Fiksfar. Unë nuk doja fare të cek si çështje, unë e ngrita dhe dhash opinionin tim drejt, sepse ju e ngretët. Pra unë nuk po kaloj. Unë kam detyrimin si gazetar institucion laik, po, ti dëgjoj palë dhe t'ja bëj me dije shtetit. Nëpërmjet ekranit, një shqetësim tuaj, po, shteti ka gjithashtu, unë s'kam instrumenta. Pra, unë më duhet shkoj takoj palën tjetër ta dëgjoj, unë jam gazetar. Fiksfar. Shteti ka të gjitha mundësitë ta bëjë. Kjo është ajo. Dhe unë flas në pozicionin e një politikani dhe jo në pozicionin e një fetari. Bindjet e mia fetare i kam ke shtëpia ime. I kam për vete, për fëmijët e mi dhe për njerëzit e mi. Dhe sa i përket opinionit që ju më kërkuat, unë po them që lëvizja apo fryma X apo Y është lëvizje e klasit të parë politike. Ka qëndrimet e saj politike, ka qëndrimet e saj politike, ka institucionet e saj, ka platformat e saj. Ku konsistojnë në informacionin tuaj investimet e qeverisë turke në Shqipërinë, cilat fusha më shumë, duke referuar tikës apo dhe instrumentave të tjerë? Në fakt, unë nuk kam një marrëdhënie intensive me tikën. Jo, jetë ledzue si regu jam, i këtyre zhvillimeve? Jo, flasë sola këtë argument për të dhënë të kuptohet që nuk i kam të gjitha detajt, jam po aqë sa ju informuar në distancë, se ka patur investime në fushat ndryshme, në fushën e shëndetësisë, në fushën e sigurisë, në fushën në fushën e arsimit, në fushën e... Të janë ata që dalin televizion. E bamirësisë. Ne po themi për ata që nuk flitet shumë. Ka për shumë investime në fushën e fesë, ka investime të shkollave caktuara, ka investime të xhamive caktuara. Xhamin në Shqipëri po bëjnë të gjitha shtetet islame, të cilat kanë dëshirë të investojnë për ndërtimin e infrastrukturës fetare në Shqipëri. Hynë me leje në shtetit shqiptarë, veprojnë konform gjitha rregullave, sigurisht
Turqia dhe vendet arabe janë ato që do të ndërtojnë xhami, nuk do të vi Vatikanit bëj xhami në Shqipëri. Jo, unë do thoja që le ta ndërtoj Europa. Të gjej shteti pikërisht instrumentat e tij do ishte në mënyrë pak ngushtë një historinë e shtetit shqiptar, e di shumë mirë që historia e mbretit Ahmed Zogu ka qenë historia më eficiente në raport me fenë. I kanë darë për të parë me modelin përëndimor shtetin nga feja. Po. Po ama, sigurisht, nuk i la ti investoheshin nga gatdodja bardhë zemrës tyre, po. Sepse kushte investon, ju vetë po sillni një rast, si pas pikpamjes tuaj, që, po themi, networku i Gulenit, ka investuar, dhe i ka dhënë dimension politik, thonë ju. Jo, jo. Pse mos mendoj unë që edhe investimet e qeverisë turke pa. Janë me të njëjtën strategji për të dhënë dimensionin politik? Nuk jam unë... duhet shteti. Fakti që unë them, ky komunitet i është dërzuar një x fryme në tavolinë, nuk do të thotë që unë jam që ti dërzohet frymës tjetër. Jo, jo. Tu duhet jemi qartë. Duke qenë asnjanës, jam i them shtetit që shteti duhet krijojë ekuilibrat e duhur. Dakor, shteti duhet ndërtoj ekuilibrat e duhur. Duhet ta dim një fakt shumë të rëndësishëm. Edhe pse shqiptarët janë pjesa më e madhe janë musliman, numri i kishave në Shqipëri është më i madh se numri i xhamive. Pra nuk duhet na shqetësoj fakti i fare. Jo, unë jam nga ata që kam statistikat tregojnë ne kemi kish ortodoksën 500 në fjalë, ku s'ka si familje ortodokse. Unë jam gazetar që kam shkruar. Po. Dhe i kam thënë, kam sjellë realitetin sipas me jo të ekuilibruar të raportit të kishave me xhamia në qytet, ato njoh, nuk i njoh zonat rurale. Artur, më rezulton të ketë shumë xhami. I kam thënë shteti shqiptar që nuk është normale që të bësh një kishë kaq madhe ortodokse në krah të Ministrisë Mbrojtjes dhe të lejosh që të falen besimtarët musliman në mes të rrugës, në mes të qendrës së kryeqytetit, një kryeqyteti në themel laik, sigurisht laiciteti mjafton të hedhësh syt 10 metra distant nga besimtarët musliman, shef vajzat në veshje perëndimore. Në rastin shqiptar ekuilibri i këtyre kulturave është domethënë, por shteti duhet të ketë vëmendjen e duhur. Unë kam thënë shtetit nuk është e mirë, nuk është laike, të lësh, të japësh mundësi një kishe të caktuar të ketë një hapësirë të madhe dhe një xhamie të ketë një hapësirë të vogël dhe të falen në bulevardin e kryeqytetit. Qartë, kjo është çështje që shteti duhet ta ketë në vëmendje, po ne jemi një shtet i cili nuk ka asnjë lloj fuqie. Pra ne kemi shtet që nuk po bën dot çerdhe, nuk bën dot shkolla, kemi mjerim. Jo, më i bën, duhet vullneti politik, po i bën ai pashmenzuar. Ja kanë dhënë njerëzit. Nuk mungojnë paratë. Po jo, mungon organizimi dhe vullneti për të respektuar jo vetëm pushtetin, por edhe shtetin. E njohim gjendjen në Shqipëri turi dhe e njohim gjendjen ekonomike të vendit tonë. Po, vendi jon nuk e ka luksin tani të merret me ndërtim xhamiash e me ndërtim kishash, sepse nuk i ka këto fuqi. Ti jemi realist, një dhe dyta ti i hynë në konflikt me pjesën tjetër të shoqërisë, or vëlla thotë unë kam nevojë për shkolla, kam nevojë për çerdhe, për kopshte, ti ndërto mu xhamia, këto janë taksat e mia, do hynë pastaj ke historia që ku shkojnë taksat, pse shkojnë taksat. Modeli përëndimor i ka të zgjidhur, ta bëjmë referendum, t'ja marrë mendimin që kryetarët vendosin si shumica, e s'ka askush të drejtën të diskutojmë më pas. Domethënë të bëjmë mënyrën përëndimore zgjidhjes problematikave. Qartë. Thelbi i çështjes është kushdo që të vitë ndërtoj objekte kulte në Shqipëri, të cilës do qoftë feja, shteti shqiptar duhet të jetë vigjilent që vendimarrja në këto institucione të jetë shqiptare. Shumë. Orientimi i saj të jetë shqiptar. Pyetja e fundit, zotë Osmani, ne tashmë, si pas gjasave, me gjithë se janë pa certifikura, mund presim edhe refugjat sirian apo afgan apo të çdo lloj dhe iraken mund të jetë një pjesë e mirë e tyre. Dihet tashmë ne jemi konsumatorët e migracionit, jemi nga kombet më dinamik në konsumimin e migracionit, historikisht kemi qenë, kështu që duhet jemi mirë kuptueshëm ndaj tyre dhe ata po shohin një mundësi më të mirë jetë dhe po e kapin. Edhe ata janë të izoluar, sa po i hapet një dritare, nuk pyesin ku e çon ajo, po hidhen nga dritarja. Po si pas analizave gjeopolitike që je ledzues i mirë i tyre, po e shfrytëzojnë networku terrorist një gjithë tjilë. Rastet në Itali, pak në gjithë ndjekun debatet politike, kanë hyrë shumë veta pa e ditur kur që janë. Po, dhe në Shqipëri një gjithë tjilë nuk besoj se dëndohë, se teritori është. Po si pas teje, a duhet Shqipëria të me kujdes po të pranoj të jetë kontribuse e një dhënje e një shtytje për të kaluar në Europë, se ata nuk do qëndrën këtu. Shumë pak mund të ngelin këtu dhe duhet jenë kështu të pa konsiderushëm, gjithë duan Europën. Fillimisht çështja e parë e lidhur me këtë problematikë është dimensioni human.
Pra ne jemi bashkëvuajtës të këtyre njerëzve, ashtu siç na e kujtoi edhe ministri I jashtëm grek para disa ditëve ku tha ju keni qenë I njëjti popull që keni patur, jeni përballur me të njëjtat vuajtje jo më shumë se 25 vite më parë, kështu që duhet t'i mirë kuptoni. Kapacitetet në Shqipëri nuk janë të mjaftueshme për të pritur sasi të mëdha refugjatësh. Por, ashtu siç edhe ju e cekët në fjalën tuaj, ata janë këtu për të tranzituar dhe nuk vinë për të qëndruar këtu. Pra e njohin Shqipërinë, kanë informacion për Shqipërinë më shumë se sa ne, e dinë sa është GDP-ja e Shqipërisë, e dinë sa janë rrogat këtu, e dinë që shqiptarët nuk kanë mundësi ekonomike të presin njëri. Sigurisht, Shqipëria duhet mund të jetë një stacion për një sasi caktuar që vlerësohet nga shteti shqiptar, sa I kanë mundësi, si I kanë kapacitetet. E komplimentoni qëndrimin e Tiranës, ka thënë jemi të gatshëm për ta përballuar situatën, po gjithmonë nën ombrellën e Bashkimit Evropian. Nën ombrellën e Bashkimit Evropian pa diskutim, sepse edhe ne si shteti varfër që jemi, kemi nevojë për mbështetjen nga Bashkimi Evropian. Ashtu siç ka mbështetur gjithë ato shtete që kanë pritur refugjatët, ashtu duhet shikojë edhe Shqipërinë. Ashtu siç na kanë pritur dhe ne, ideja është që ne po I hapim shpinë, po I hapim derën, po I hapim zemrën, po kaq kemi ne. Pra, ne mund të ndajmë çapën e gojës, mund të por kaq janë mundësitë e Shqipërisë. Në këtë kuadër duhet një koordinim më intensiv me Bashkimin Evropian dhe institucionet përkatëse atje për të koordinuar edhe ndonjë lloj mundësie apo ndonjë lloj ndihme që mund t'i ofrohet shtetit shqiptar për t'i mirë pritur apo për t'i pritur këto qenie njerëzore me respektin që meritojnë, pra me minimumin etik që pret një emigrant. Ne si shqiptar nuk na mungon ky dimension fatmirësisht. Kemi shumë probleme, po këtë zemrën e kemi të madhe, e hapim derën për nevojtarin, e mbrojmë atë që na kërko besën, e kemi mbrojt gjithmonë atë që na ka kërku mbrojtje, edhe kur ka qenë I 6 milion, edhe kur ka qenë I ndryshëm nga ne, këte e kemi bërë me hebrejt, këte e kemi bërë me bitësoj tonë në rastin e krizës Kosovës, këte mund të bëjmë dhe sot në të njëjtin dimension human, njerëzor, shpirtëror, edhe me njerëz të cilët janë sirian, janë një popull I mahnitshëm, popull I mrekullueshëm, popull I urtë, punëtor, por ne që I kemi njohur nga afër, sot përjetojnë një fatkeqësi cilën çdo shtet mund ta përjetojë, shpresojmë urojmë që tërheqja ruse nga ai territor të japë zgjidhje politike problemit. Po, dhe kjo më kujton, pra ka një lëvizje intensive sot ndërkombëtare, edhe sekretari Kerry kaloi kishte një vizitë dje me rastin e shpalljes së 10 ditëve të tërheqjes të trupave, ka një qetësim të uljet të toneve dhe humor diplomatik ndërmjet Putinit dhe Kerrit, ku I thot shpresoj të kesh sjellë ca dollar tek valixha kuqe, cilën nuk ja leke askujt ta mbaj, po e mban vet. Dhe ka pas një lloj shtensionimi, thon takimet ndërmjet bisedimeve ndërmjet Kerrit dhe Putinit dje, Rusisë dhe Amerikës, çka presupozohet që të reflektoj pozitivisht në bisedimet e Gjenevës, në bisedimet e Gjenevës që po bëhen sot ndërmjet të opozitës, asaj që quhet opozite moderuar siriane, dhe ndërmjet të regjimit sirian dhe pushtetit për të kaluar në ato që quhet periudha kalimtare e transferimit pushtetit apo periudha kalimtare e tranzicionit politik se I cili si pas terminologjisë, pastaj kemi dhe transferim të Kerrit nga Moska për në Bruxelles, për t'i dhënë mbështetje të plotë Evropës në luftën terrorizmit, kundër terrorizmit, gjë që vjen edhe si një mbështetje, një ngrohtësi për kontinentin e vjetër, pra një mbështetje amerikane e drejtë për drejtë. Shpresojmë që këto lëvizje rasti në Evropë, sepse Evropës I duhet të kalojnë shumë vite për të bërë shtetet e bashkuara të Evropës. Tërheqja në mos sot janë në periudhën e tyre më të keqe. Tërheqja e Rusisë nga Siria, vizita e Kerrit dhe takimi ndërmjet Amerikanëve dhe Rusëve dje në Moskë, takimi I Kerrit sot me zyrtarët më të lartë BE-s, zhvillimet e bisedimeve intensive që po ndodhin në Gjenevë për atë çfarë do të ndodhë me periudhën e ardhshme politike në Siri, mendoj që le të shpresojmë gjithë që të kenë frytet e duhura politike dhe të reflektojnë në teren, qoftë në Siri, qoftë në lidhjen e mesme, po qoftë dhe në sigurinë dhe stabilitetin e Evropës,
pjesë e cilës jemi. Dhe në të kundërt, nëse nuk do të kemi arritje konkrete, të shpejta, diplomatike, nuk do të kemi frytet e duhura diplomatike të kësaj lëvizjet intensive të diplomacisë amerikane, të BE-s, të Rusisë, ruso-amerikane kryesisht dhe pjesët e tjera, Izraele, Turqia po, të tjera. Mendoj se në të kundërt fatkeqësisht do të jemi të detyruar të përballemi me të tjera situata tensionuara, qoftë në rajonin ton, qoftë në BE, le të shpresojmë që të ndodhë më mirë. Më mirë, dashë dhënë të Zotit, themi ne shqiptarë. Dashë Zotit, po. Faleminderit që ishe me mua në studio. Faleminderit ju. Shpresoj të flas edhe në emër teleshikuesve që po na ndjekin. Ishte kënaqësi si gjithmonë të bisedoj me ju. Faleminderit dhe ju të nderuar teleshikues të Adrianet. Ktu mbaron emisioni Përqasje për një javë, shihemi javës tjetër. Unë Artur Nura, miru pafshim.